Mirë, jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të fundit të emisionit. Do të flasim sikurse ju thash tashmë për promovimin e jetës në zonat rurale. Sipas të dhënave zyrtare tashmë me publikimet e fundit të Instat, konstatojmë se rreth 1/3 e popullsisë shqiptare banon në qarkun e Tiranës. Ky përqendrim i lartë tregon se Tirana vazhdon të jetë në fakt qendra kryesore e vendit, duke tërhequr gjithnjë e më shumë njerëz. Qarku i dytë me përqindjen më të lartë të popullsisë është Fieri, me rreth 10% i ndjekur nga qarku Elbasanit me 9.7%. Një nga shqetësimet kryesore, të cilën ne në fakt e kemi diskutuar prej kohësh këtu në Start, është brektisja e fshatrave, të cilët duke marrë parasysh faktin se një pjesë e mirë largohen për studime, një pjesë shkojnë në emigrim, një pjesë shkojnë në zonat e urbane, duket se tashmë janë në një krizë të vërtetë. Dhe në këtë kohë, teksa shumica prej nesh e brektisin fshatin për arsye të ndryshme, Marcela Tringaj është një vajzë e cila unë do ta konsideroja një rast frymëzimi për të gjithë ne, pasi në këtë kohë ka vendosur të promovojë dhe të punojë fort për promovimin e zonave rurale. Ka themeluar edhe një faqe, Fshat e Zanat, do të flasim pak për pse është mirë të jetosh në fshat? Ela, përshëndetje, është gjithmonë kënaqësi. Tani është një pyetje retorike, në fakt megjithatë unë do ta bëj për të hapur bisedën. Fshat apo qytet? Cila është më mirë? Padyshim fshat. Unë doja që ta romantizoja, ta shikoja në atë prizmin e të jetuarit në mënyrë të ngadalt, të jetuarit me atë ciklin e natyrës, të jetuarit pranë natyrës dhe pranë tokës. E shikoj më tepër edhe si një mënyrë për t'i dhënë një vëmendje fshatit dhe ekonomisë lokale. Dhe kjo më ka shpër në ulim time dhe në qasje se si mund funksionojë vërtet ekonomia rurale, ekonomia e qëndrueshme. Dhe që ka bëjë në atë blok modest është pikrisht kjo. Pa tjetër, dhe e vlerësoj dhe të komplimentoj për atë që ti bën. Çfarë mendon se e ka sjellë këtë urbanizim në Shqipëri? Është më shumë një aspekt kulturor, apo le të themi që vërtet në fshat nuk mund të ofrohen mundësi për të zhvilluar sa i përket anës financiare? Pa dyshim janë politika. Politika që në duket sikur bëhen për njerëzit, por në fakt nuk është ashtu. Duket sikur kapitja që të sjellë fshati, lodhja e tepërme, nuk shpërblet aq sa duhet. Dhe e gjithë, unë do t'i mësoja politikës. Politika e cila nuk sjell një qasje tek njeriu i zakonshëm, t'i jap potencialin atyre njerëzve që jetojnë në fshat, të zhvillohen dhe të krijojnë mundësitë e tyre. Natyra e ka sjell që njeriu të jetoj pranë saj. Ku janë resurset më të mëdha natyrore? Janë në fshat. E pse nuk ka njerëz? Pse duhet të shkojnë në qytet? Sepse duhet të jenë konsumator. Ekonomia e ditëve të sotme na udhëzon që duhet jemi më mirë konsumator sesa pjesë e një ekonomie vetë përmbushëse. Sepse nuk do të jetë më e përfitueshme për elitat e me për ata që na udhëheqin. Marcela, unë kujtoj nga një Unë kujtoj nga një bisedë më parshme që ne kemi bërë së bashku, po prap në të njëjtën studio, që ti e një nga të rastet që ke emigruar për një periudhë kohore jashtë Shqipërisë dhe pastaj ke vendosur të rikthesh këtu. Pse, në një kohë kur gjithçka është e mundur për t'u larguar, pse zgjedh Shqipërinë? Shqipëria, sepse pavarësisht se ka pafund mundësi për të shkëlqyer dhe për gjetur vendin tënd jashtë Shqipërisë, jetesa komunitare që e gjen në vendin tënd është e pamundur që ta gjesh kund tjetër. Ku ti je pjesë e komunitetit, e përfshirë me gjitha të drejtat edhe benefitet që ofron komuniteti. Edhe të qenurit në Shqipëri më jep një ndjesi çlirimit të qenurit vetvetja. Dhe kjo më ka bërë për të kthyer dhe për të përpasur mundësinë për të prosperuar këtu, pavarësisht se sfidat janë edhe këtu goxhat më dha.
Pa tjetër. Ndërkohë, do doja të ndaleshim pak më në detajet e faqja fshat e zanat. Unë të komplimentova në fillim, sëse me të vërtet shijoj çdo postim që ti bën aty dhe e përshkruan aq bukur atë jetën e fshatit dhe ndjesinë që të jep. Cilat kanë qenë reagimet që ti tashmë prej kohës kur e ke hapur ke marrë? Duket sikur ka një përafrim me këtë dëshirën për të jetuar në zonat rurale dhe për të punuar për zhvillimin e fshatrave nga të rinj përgjithsisht. Po, pa tjetër, që ka njerëz që ndajnë të njëjtën mendësi, ka njerëz që e shikojnë fshatin si një mundësi për të patur, si që thashtë edhe më para, një jetë të ngadalë, një jetë që hecen jo me atë ritmin, me të uravrapin që është e detyruar ta kesh në qytet. Ka njerëz që ndajnë këtë opinion, pasaj ka njerëz që shkojnë më thellë dhe kërkojnë që të gjenë edhe arsyet, e vërteta pse ndodhë braktisja e fshatit, pse ndodhë ardhja e komuniteteve rurale në Shqipëri dhe të kërkojnë të dinë më tepër. Unë bëjnë një gëshëtim të këtyre dy mendësive, për gjetur arsyen, për gjetur edhe shkakun dhe pasojat, por edhe një mundësi pse vinë dhe pse duhet kthehen. Sepse vërtet fshati tashmë nuk është bosh, një pjesë e mirë atyre jetojnë atje. Nuk duhet të thënë që është braktisur totalisht. A është e mundur që t'i sjellim atyre mundësi, t'i sjellim atyre dëshirën e mirë që aty ku janë të prosperojnë dhe të kenë zhvillimin e tyre ashtu si që kanë menduar që mund të ndodhe dhe një qytet. Më shojmë tek ekonomia lokale, më shojmë tek njerëzit që janë aty, që të gjenë aftësin për të prosperuar. Dhe kjo është ideja. Kam darë shumë mendime me tjerë dhe shumë njerëz kanë filluar ta mendojnë ndryshe këtë çështje në fshatin, se nuk ka të bëjë vetëm me fshatin, me banorët aty, ka të bëjë me një koncept akoma më të gjerë, mundësinë e një komuniteti për të qenë vetë përmbushës, për të patur gjërat aty afër, për të patur çdo shërbim aty afër. Dhe nuk është faji tyre në fakt pse kanë zgjedhur ta braktisin. Duhet të dhënë njerëzve mundësia për të prosperuar aty ku janë. Pa tjetër që po, më së dakord me gjithë çfarë the, mirë ato duket se janë të rinjt problemi në këtë rast, pra ata që vendosin të largohen për një mje një arsye të ndryshme. Si mund të motivohen, cilat mund të jenë disa prej politikave mbështetëse për t'i kthyer këta të rinj që të zhvillojnë zonat rurale, të qëndrojnë aty, të japin një shtys ekonomisë lokale, mos ta shohin jetën vetëm në zona urbane, në qytetet tashmë të mbipopulluara që patjetër të ofrojnë një stabilitet më të mirë ekonomik, po s'duhet harruar që një pjesë e rëndësishme e këtij stabiliteti ekonomik dhe këtyre prodhimeve, duke nisur që nga ajo çfarë ne konsumojmë çdo ditë, vijnë nga zonat rurale, vijnë nga fshatrat e Shqipërisë. Vinë nga zonat rurale, po nuk vinë nga fermerët vegjël, vinë nga agroindustri tashmë, ato që kanë monopolizuar ekonominë rurale. E rëndësishme është që secilit prej tyre t'i jepet një mundësi të prosperojë me aq potencial sa kanë, me aq tokë sa kanë, me aq mundësi të kapitalit njerëzor që kanë aty. E rëndësishme është që të kthehet vëmendja të ekonomia lokale, të zinxhiri jo vetëm i si përmarjes e tyre, por edhe mënyrës se si këto si përmarjet vogla në fshatë të kenë hapsiren që me thjeshta fare, ku do të shesin produktin e tyre, ku do të atësojnë produktin e tyre. Nëse bërni një uthtim për Tiranë në Vlorë, do të shikoni se tokat, pjesa me madhe tyre janë djerë, nuk shikon më tufa baktish rrugës, nuk shikon më në për ato pika të tregtimit të ushqimeve dhe prodhimeve vendore, janë të zbrazura në ato pikat e tregut në qytet. Kjo ka bërë që njerëzit mos të kenë më besimin se ekonomia e tyre vlen, sepse mali i tyre do të shitet. Kështu që gjatë gjithë kohës është e rëndësishme që politikat të bëjnë atë çka duhet bërë në emër të njerëzve. Njerëzve të zakonshëm që e kanë potencialin e tyre, e kanë aftësim për të bërë atë çka dinë më mirë të bëjnë, i kanë resurset aty. E rëndësishme është që të vlerësojmë atë çka ata dinë të bëjnë më mirë në vendin e tyre. Pra, gjithçka rrotullohet te politikat. Është e pamundur që ekonomia lokale të zhvillohet pa pasur një mbështetje prej politika, prej ekonomisë të këtij vendi, pra të kthehet sy prej vërteti nga ky kontingjent i ekonomisë së vendit, që është absolutisht më e rëndësishmja.
Marcela, ne përmendëm deri tani të gjithë faktorët ekonomik, pse po braktisen fshatrat, pse rinia nuk po kthehet apo nuk po jeton më në fshatra, megjithatë, deri këtu ishim tek shpjegimi i fenomeneve të ndryshme që ndodhin. Cilat do të ishin disa arsye shpirtërore që do mi rendisje pse duhet të jetojmë në fshat? Pa fund. Të gjithve në ka lodhur kjo jetesa shumë e vrullëshme e qytetit, jemi gjithë kund me tura vrap, jemi gjithë kund duke nxerë portofolin nga dora për të blerë shërbimet që është e shumë e nevojshme në qytet, ndërsa fshati t'i jep atë rehatin që jo gjithçka ti duhet ta paguash, jo gjithçka bëhet me vrap. Ka atë lehtësin për të vetë përmbushur për ato nevojat e përditshmërisë, ka gjithashtu edhe atë pjesën romantike të jetuarit në mënyrë të ngadalë, të shijuarit gjërave, të shijuarit natyrën dhe mbi gjitha i afër saj, i afër tokës. Toka, vetë natyra dheu, ka një lloj lënde e cila, sipas studiuesve, rrit ngjesinë e lumturisë. Është kjo është nga kërkimet e fundit që janë bërë. Pra natyra t'i jep vetë atë çka njeriu e ka shumë të nevojshme. Për dekada e dekada njerëzit kanë jetuar në komunitete, pra natyrës, jo në për metropole, dhe lidhje shpirtërore që njeriu ka me fshatin nuk do të shuhet kur. Duket si kur është pjesa ADN-së tonë. Dhe kështu që duam s'duam, çdo kush e ka nevojën dhe ndjesin për të rikthyer në të paktën, jo për të jetuar për gjithmonë, por e ka gjithmonë ndjesin për të pasur një përvojë fshati dhe një përvojë relaksimi dhe një përvojë rehatie që ta ofron vetëm fshati, mendoj. Është një oazë qetësie më se vërtet kjo. Do doja ta mbyllja me një këshill për të gjithë prindrit. Ne e dimë që në një epokë ku jeta është e shpejtë, sikurse kjo është kjo që po jetojmë ne tani, telefoni është zgjidhja më e mirë që i japi fëmijës për të hequr mendjen apo për të kaluar pak kohë cilësore. Çfarë mund t'i ofrojë fshati zhvillimit të fëmijës? A mund t'i këshillojmë prindrit që t'i orientojnë sa më shumë të njohin këtë jetën, së paku, nuk po themi t'i jetojnë në fshatra, po së paku t'a njohin fëmijët e tyre këtë jetën e bukur dhe të qetë që bëhet në fshat? Por ne prindrit tashmë është një sfidë shumë e madhe se si mund të argëtojmë fëmijët e tyre. Çdo lagje, çdo prind që jeton në qytet, nuk e ka më luksin që fëmijët e tyre të dalin e të luajnë bashkërisht pa kokçarje në pallat. Kështu që na është dashur të shpikin një mënyrë për t'i argëtuar ata, duke i çuar vetë në përkurse, duke harxuar kohën e tyre në jashtë komunitetin. Dhe në një farë mënyrë fëmijët sigur nuk e kanë më sensin e jetesës komunitare. Në fshat ndodhet e kundërta. Fëmijët dalin akoma luajnë nëpër qyteza, fëmijët akoma bashkërndojnë veprimtaritë e tyre me njëri tjetrin. Nuk kanë kohë që të mërziten, nuk kanë kohë që ta shpenzojnë kohën e tyre duke qenë në ekrane. Dhe këshilla ime do të ishte nëse do ta kishin të mundur verimit tek të afërm që janë akoma në zona rurale, po pse jo, edhe fundjava të kalojnë në provinca, në fshat do ishte fantastike për të zbuluar dhe vetë ata qasjen me natyrën dhe lidhjen që është kaq përfituese për vetë ata. Por fëmijët kanë shembujt prindrit. Në qoftë se prindi e bën këtë gjë, padyshim edhe fëmia do ta ndjejë. Kështu që pse jo. Marcela, të falenderoj, si gjithmonë e këndshme dhe në asull atë që cinë karakteristike që ta ofron vetëm fshati. Unë personalisht e kam përjetuar dhe dua fort shumë. Të falenderoj shumë.